Në këtë botë, madam, ka shumë beqarë. Kërkoni dhe do të gjeni. Ashtu, ashtu. Fitimi i këtij gjyqi që për mua një sukses i madh. Jo. Asnjë interes material nga ana ime. Por thjesht për mbrojtjen e një kauze të drejtë, njeriu sa të pafajshëm, aq edhe të ndershëm e të varfër. Do ta votoni? Si? Se do të martohem për së shpejti? Os. Ju lutem shumë mos votoni asgjë mbi këtë pikë, se mjaft janë marrë gazetat me këto tashë theme. Po si? Po, 25 herë më kini martuar, ndërsa një 100 herë më kini qkurozuar pa u martuar, po pa u martuar, baj. Ju zolla qaj, zotri. I farim dhe rëgjëms. Dëshëroni një tjetër. Jo, gjëms, mund qëri, farim dhe rëgjëms. Si kur po ngoron të dalësh? I sho që jeni i lodhër, zotri e mështë. Ajo, s'prish pun, gjëms, po t'kesh në një halë, urdhëra më të... Halë, për kundre, si nuk kam as një halë, zotri. Ha? Desha t'ju përgëzoj për gjykin e famshëm që fituat sot, zotëri. Faleminderit, James. Ishte padyshim mbrojtja e ndershme një punëtori të ndershëm. Oh. Ndaj edhe është kënaqësi edhe nder për mua t'i shërbej me nder. Një zotëri e shumë të ndershëm. Edhe unë, James, i ndershëm. Për fjalë të nderit jam shumë i kënaqur që t'sam tepër t'omi thot një punëtori ndershëm, prandaj shumë faleminderit. Qen ke shumë i gëzuar, James. Ej, gëzuar, po çdo zotëri. Ah, për çfarë thua çdo? Mos valje i pakënaqur këtu asi. Të më ndjeni, jam aq i kënaqur sa rrallë shërbyes avokati. Po? Zoti Peterson, ju shqiptarët jeni sa trima që dhe fisnike, bujarë. Ju falim deri. Kini shumë veti të mira. Po? Mirë po, si që duket këtu në dhe të huaj... Qëpa në dhe të huaj, po, ja, së marvesh? Zotri, ju shqiptarët kini një zakon shumë të mirë. Që? Atje në vendin të huaj. Po? Martoj me kohë. Po, që të qeshni gjithmonë ja kështu. Të qeshe gjithë shtëpia, pa. Të qeshe edhe unë plako që kam kaq vjetë që shërbej. Këto mungon zë një shtëpis. E di, James. Pa mungon edhe një kolopoq i vogël që të më ndup nga pantalonat. E të më thras, Gjagji James dua shekerga. Gjagji James dua qokolata. Edhe kjo punë mund të bëj, James, por me kohë. Me kohë. Ju faleminderit. Post kemi sot? Po si kemi shumë, zotri. A, po. Soli postiri shumë zarë të disa dhe me letrat bukur. Ju faleminderit. Ja të gjithin. Mund të shkoni, James. Jam e bukur si hele... James! James, dhe gjose shtot! Jam e bukur si Helena Menolau, të gjithë më dhërojnë. Po unë pa përfilur kandidatet tjerë,
Për të lidhur fatin tim me juve, ju pranoj vlim dhe martes të menjersh. Në doni të më kërkoni, dërgoni një notë në këtë adresë dhe piqemi me shumë dashuri dose. Shka dosë, mura man? Dashuri kosi, u Kostanca. Kostanca. U mos ma rrifsh, më i Kostaqe, që më qënke bukur si lenka e nelës. Dhe gjo këtu, koce, të lutem shumë që ndronë sa më larkë meje, që ndronë mes atyre azurojnësve të tu. Se nuk martofshim bashkë. E ndo një nga azurojnës të tu të rëmben nga unë, ashtu si që rëmbehu a i pari Trojës, yes, James, yes, ata Helene Menolaus, yes, yes. Për zonë nuk do mund t'i kanë diskur se si ata bajraktarët e Toskris, që t'u deklarojnë luft atyre të Gegris për gruan time. Si kundri kanë disi Menolaj, princa dhe Gretisë lashtë, luftuan kundër Trojës. Për princo? Lengë. Që që zbëja, James? Prandaj, këtë Kostaqen ma vendos në arkivin e propozimeve për martesë. Për nuk kemi në një arkiv të tu, zotri, mba që e kini në zyrën tuaj. Kemi, James, kemi, jaku është. Ah, të më ndjeni, jam plak ma të ovë, zotri. Sërish punë, James. Jam e bukur si afërdita, faleminderit shumë, po nuk na duhesh kaq e bukur se na sjell afër natën, James. Me koce. Quhe Mrs. Mary, e gëzofsh. A, kjo po. Erdi vande. Hapeni. Me koce. Propozim për martesë. Shkes. Duam bles, mi e faleminderit shumë, të gjitha këtu, dhe letra ke bolë për të ndezur zjarin, dhe lavdizotit shpëtuam nga korespondenca e sot. Ashtu vërtet. Dera, James. Gëzuar qofshi, madam. Zoti Peterson? Peterson. Unë kalova rastësisht kësaj rrugë dhe hyra kështu si padashka në konakon të uaj. Shprish pun, ju lutem. Pranoni për hirimet e mija për gjyqen që fituat. Është me të vërtet një nga dhënim shumë i madh dhe natyrisht aja që do të bëhet gruaja juaj do t'jetë krelar të përburin e saj. Një faleminderit. Po, ju lutem më thoni, shkakun e nderit që po më bëni me këtë vizitën tuaj të befasishme dhe si padashka? Shkakun? Shkakun. Të ta them. Mos i në zëngjë me burin, madam, dhe kërkoni qkurorzim? Ah, qkurorzim? Po si mund të kërkoj qkurorzim e pa kurorzuar? Unës jam ende martuar. Më ndjeni, madam, po, tharë se mos i një vluar me ndonjerin dhe a i ose ju kërkoni qkëputin e vlimit dhe dëm shpërblimin për praktisin. A jo, jo, askjo. Askjo, James mund qësh. Atëre të lutem, më thuaj, shkakun e vizitës suaj. Unë, si kunder, ju thashë, nuk unë isa e inkas për këtu. Por, duke kaluar kësaj rrugë, vendosa që të bëj një vizit në apartamentin tuaj, në konakun e një beqari. Që shumë vërteta, madame, konaku i një beqari nuk e kena që seksin femror, pra shtuje sepse gratë, kam tjera gusto nga burat në punën shpijak, apo jo? E, ashtu, vërtet. Ju lutem. Se unë nuk martofsha me një njeri me famë, po edhe me para. Se natyrisht, fama pa para s'kan asë një vlerë në botën e sot. Po, po, po. Unë dua të kem në urdhërat e mija 3-4 shërbëtore. Kështu e lypozita ime sociale. 3-4 shërbëtore? 3-4. Po, si. Unë vetëm Jamesin kam dhe me kryen të gjitha detyrat. Urdhroni? Jo, jo, vazhdoni, vazhdoni. Të vazhdoj. Unë dua të kem në dispozicion edhe 3-4 automobila. Po, këto t'jenë të ndryshme, njërat të ndryshme, që unë të mos shëtis nga herë me një automobil. Po, me si, vetëm 3 mobila. 3! Tjetër, moj, tjetër, për he. Tjetër, unë dua të kem edhe një bob. Mirë, të ble gjagji, Boriqë. Jo, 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 bob. Po, kjo bob, po, Boriqë, kjo bob. Jo, vapor, të vogën, jeqë. Jeqë, a i vogën, po. Kuptoj unë ty, moj, jeqë, për he, vazhdo, vazhdo. Jeqë, kur dhe herë gati, për të lundruar në urat e deteve, që unë të freskohen. Pase, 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 pase. Unë edhe ato zonjat e tjera aristokrate e kështu, nga mrapa meje, a kuptoni ju lutëm? Nuk kuptoj.
Qoj pare, ju lutem, James, qëfar thot madama, se s'po e marrë vesh dhirë? Zotëre, ju i thoni halat kë. Jo, James i thot të vazhdoni se në te e kimi. Ha, të vazhdoj, unë dua të kem në dispozicion për të përmbushur ato gjestet e aristokracisë, si fjalla vjen në ballo sociale, darka, dreka, qajra. E të pjenja $200,000 në vit. Sto me? 200,000? Po mirë, nuk është në një shumë kushet i se shparë, vetëm natyrisht detyrohet buriu e tja u japë të vit për vit, apo jo? Ashtu me i toni, zote Peterson? Po për deri sa e kërkon ajo pozita juaj sociale, pa tjetër. Më duket se po e kuptoni qëllimin e vizitës time. Jo, jo se nuk jam dhe aq i shkatët, madam, prandaj. Po qëllimi vizitës time duket si kur është mbaruar, për deri sa ju nuk po e kundështone proponimet e mija. Kur u këtut në mes korba, kështu po, proponime po, për qëfar proponime që keni fjarën, madam? Po ja, këto proponime që unë bërë, janë kondita që të pranonit juve për para se ne të dy të vënim lidhjen tonë në lidhjen e martesës. E kështu, juve, një beqar. Thank you. Një avokat me famë që nxirrni kaq e kaq para në vit i ka përzgjedhë këto të vogla shpenzime. Kështu, lumturia do të mbretërojë në familjen tonë. Martesa jonë do të bëjë përshtypje më të trumbetuar në qarqet e aristokracisë së Bostonit. Ai shikoni pra, sa shpejt ne të dy lidhëm lidhjet tona përpara se të bëjmë lidhjen e martesës. Ç'ke sartuar, mora man? Që të mos kemi gatresa më pas. Nëse mirë, madam, që këto ngatrime do t'i kemi qitanineve. Ju lutem. Si? Fani po, unë nuk fola asgjë për to. Unë vetëm thash se sipas shkallës së lartë që keni duhet që jo unë, po burri juaj ti pranoj këto kondita, apo jo Jess? Po unë këto kondita ja paraqita juve për aprovim, me që keni ndërmend të martoheni. Po ja ku e kemi një rast shumë të mirë. Përfitoni. E të gjitha këto pa dashka. Pa dashka. A e pamundur, madam. E pamundur të pranoj një marrëzi të tillë. Sepse unë një copë avokat me zinxhir shpenzimet e beqaris, prandaj nuk do të jem në gjendje kur që të përmbush ato konditat tuaja. Ashtu, ha? Pse nuk kuptoj edhe një gjë? Ordroni. Si guxoni ju të lidhni fatin tuaj me një njeri të një race tuaj? Ju race huaj? Po. Ju jeni zoti Peterson? Po që Peterson, moj. Petersoni... Oh. Apo jam Petro, moj. Petro Mavria, Petro Aisanos unë, shqiptar. Shqiptar? E, shqiptar! Mos shiko këshu të veshur si pas modës amerikane ti mua. Se kur të vetë atje në vënd tim në Shqipëri, James. Yes. A, po do vishë me poturet i gjata e të leshta e me kalca, o pinga me gjufka e dyko burë këtu si lapë me të mami për vërteti, jo si ato të tomiksi tuaj, yes. Dhe jare me dërka me kajq. Edhe tu rëfondit i qofshin fali, dale. Dale se s'kemi baruar akoma. Ah, më falni, më falni. Ju lutem jepni çik adresën. Adresa ime është kjo. Që t'ju dërgojmë faturën. Që është kjo faturë? Që është kjo faturë? Po pse, gjaba, pa para e odham të pakshila? Jam avokatun, zonjë. Englat, adresë. Dhe po t'gjendo një budala, do një leshko, do një të marë. A shumë si që dëshironi juve, do t'ja dërgojmë me post. Edhe prap nga prapa ju vjen fatura. Ets klats, o vardaloj që të shërbimeve dhe rovisht që kemi lënë për në atë botën e madama. O kështu, e tani më shkoni në atë botën tuaj, sociale. Ajde një qove të trashën që nga këpun t'i kërë qenë, he? Po, të tri, kjo madam vetëm bojnë a shiti. Më dukë sikur kishë një 3-4 ditë pa ngrënë. Edhe këtë e verifikova nga mënyra si shikon të pasë. Bile nuk është qudi që edhe robot, di ketë maru ha borgjë. I pasha të targën e dyqanit të pengjeve. Ose, targën e dyqanit të pengjeve shiko një të gjemësë? Shiko, mos më më plaqitu mua, mos më ha parkur mua. Dera. Thank you.
Helit për të loft. Oh, thank you. Të lutem. Ciao! Qaf tuj ku se në qave da ullën e veshit në qave. Po vishu me korbë, vishu, vishu se do pjevitosesh këshu. Urdhoni? Jo, jo, nuk të arrivi plaçka që më ke dalë gollomesh si nga banja këshu, ne? Po kjo është moda e fundi. A, moda e fundi. Po unë kur do herë ndjek modën, nuk e do një shoqen tuaj që të vishet si mbas modës? Po thotë mirë, madame, nuk kam grua akoma. Nuk do të them se keni grua, po për shoqen ose gruan tuaj të ardhshme. Sa për këtë do të mendoje mirë për para se të vendosë për të çështje. Ju duhet të martoni dhe të meni për grua një vajzë në vështirësi si të mijat. Do mi thonë të jetë shtëpiake, të mbaj paqëllëk, si dhe të vishet si mbas modës së fundit. Dhe ju i keni të gjitha këto virtyte? Si jo? Do t'i kitë me dojmo se shoqja e një avokati, i cili vjen i lodhur nga gjykatorja, të gjej pa qëllëk, si dhe gjell të shishme që të mbushi barkon. Po shme, ditë për gjell, ditë për gjell, e? Si jo! Po me, ku i ke mësuar? Sa për mësimet e gjellëve, i ka marrë nga librat e italishtës. Amor mio, bato mio. Këto loj gjellës të regojnë shkoqur si dhe me se bëhet ajo loj gjellë. Pastaj në femrat e kemi dhëmë ti prej dhe tijot. Moj, femër, mund përqe shumë të hatë mishë me orizë. Mund përsuash si gatuhet kjo gjellë? Shpatër. Po kjo është një gjellë fare e letë. Mishë me orizë, mishë me orizë. Kush është orizë? U kush është orizë, thotë orizë është një kështë si i voskë, i barë. A i që shire të pazar? Po pazar shire, në pazar. Ja si bëjë, të lutem. Interesant. Marim të njërën, i vonë flakë. A pashtë të nga problemove njërë. Pastaj e marim orizin që është i fort, dhe hevim brënda. Një minutë, të njërëja e fort është apo e butë? Orizi, orizi është fort. Bravo, e ditë ke shumë mirë, ashtë. Pastaj e marim ishin e kalë. Këte e diurë është i butë këtë. E i buti për... Aaaa, shumë buku. Edhe e hedhim brënda. Po. Dhe pas i merë me aty luku-luku, gjela është gati. Qënë kërka lukë komplet. Valë, valë, zotë. E moravesh, e moravesh, pas i hedh një aty valë në regullë. Pas taj padurushëm qeni, pas taj valë. Do më zdo, valë më vonë se do tresim atë mishnë dhe orizë. Po, duk më the, këto tresim për para, mishnë apo orizë? O, po do më zdo, që të bëj mishnë pa orizë? Atë masha, atë keqe të masha, se me qenë ke një akqesh. Shëmbaruar, mi qenke. Po si nuk jam, si luma i që do ashtu me mua. Qëto ashtu me korbë? Që do të mërtohet me mua. A, lumë, lumë. Lumë, lumë. Jo, jo, lumë, lumë i zemin e shqiptarët. Ore. Moj. Ore. Që shukëm? Moj. Nuk do të mërtohesh? Pa ditë më një zihu si të bëja, si të uatit martohen? Martohu, pa do të shiosh jetë të lumë të. Ja, që e që nga martuar në njerë që të paska shiuar në këshumë? Oh, no, unë jam vajtë zirgjëresh. A, vajtë zirgjëresh. Po mirë, kur si e martuar nga e diti? Ma kanë të reguar shoqit që janë martuar. Po mirë, vetë, që si e martuar në njerë? Sepse ju burat jeni këta besë. E shumë. Shtatë herë jam vluar dhe me të shtati kam prishu vlimet. Këtë herë e kam lidhur fatin me një burë me famë, me një avokat. Aman, moj, aman, në cilë do t'jeta i fatë mirosh që do t'lidhë jetën e ti me ty, moj, aman, e? Se, nuk e kuftoni, Zofi Peterson? Jo! Maj, më këtë. Frank, imi dashur, me ty do t'lidhë vlesën ti me të tëtë. A, bejtu të rëzderë. E një orë që më kryeshtu, edhe pa miqë mua nga teta? Ta një tha që do t'jetë fatë mirosha e që do t'jetë fatin e ti me mua. Ta një thoni që t'ju heqë nga teta. Po ku erdhe dhe unë më ndjeleta? Pikë si kërën, ku erdhe? Pristi, pristi që unë gruaja e modës të marë frenat të nduar. Pastaj do t'jo tregoj të gjitha. Me këtë modën e fundit që e veshur ti, ku t'ju në kam betur gjë pa më treguar? James! Ma për t'il modën, James! Ajde, James! A va që ja bëm paq? Ta mamma shtu si që duhej, zoti Peterson. Hafe.
Голов, шмарамане. Зоня, кто аз шибие, аз дели провален? Кто мрел, мог бы суваш прсэм банапур? А я ну хэн иде, пар ата те букура. Флэш прэй мартин кудал. Пам сони куржа че Питерсон. Ди респету кутове, попсе ну кэнини Питерсони? А, сеньо, e kam parë kush e disa herë. Po mirë, kur e keni parë? Ngjiste gjë kështu me mua? Ha? Po, a ngjiste si ju? Unë jam dhe lavdi zotit që u morëm vesh. Lavdi zotit? Shkakun e vizitës. Shkaku, shkir. Të lutem. Ah. Me qenëse, zotëria jua, do martoj. O mini cu șilaică stă. Një avokat ka nevoj të martë për grua. Një vaj starqeve të bukura. A ka la vjen një këngëtare. Urdhërmi? Da. Pra shie se, kur vjen nga gjykatoria, i lodhur, i mërzitur, për luftën që ka bërë atje, me frym, me duar, me kok. Oh, kundra fytyrës e egrës të prokurorit. Ti pa i të mbretit të kryhë kacit. Apo të kundrështoj avokatët e opozitës. Oh, me androzë qila që ka. Vetëm grua e këngëtare. Duke kënduar me mbërësi dhe melodit. Lirishe ullura, lirishe ullura. A dhe verë nga trutë atia. I për ha vrëli që ndjenë. A dhe qëllë. Pandaj, mos unë visë një rasqin. A mua më kam propozuar ka qërë për martes. Por i kam hedhë poshë ato propozime. Dëshira ime ka qënë kur dohem të bëme shoqë. Një avokati me famë, që ta dimoj në arqen tim dhe karierën e tish. Në me në, vashë, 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 në nëzore qajnë. Jepi dorën gjarëgjit, të jepi dorën gjarëgjit. Të gjarëgjit këtu? Ashtu. Ullu dhe këtu në karige? Të shimë thuaj mua, ku e ke studuar këtë artin të ndëshu, ka ishtë të bukur? Në konservatorin e Bostonit, kam 13 vjetë që studuar e tim. 13, po, sa vjetë qeni? 13. Jo, Çmoshë, çmoshë, çvërskini thash. Oh, nuk jam shumë se 21. A dhe dalit se ju se kur thatë se keni 13 vjetë që po studioni në konservatorin e Bostonit, apo jo? E më gjem, po, në konservatorin e Bostonit nuk përnojnë vajza në 18 vjetë. Ja. E kështu që e sapin edhe ndryshe. 18 ishit kur ytë, edhe 13 i studiuat sa bëjnë? A, 21? Sa sa? 21. A, një sinja, jo, po bëjnë 31 dhe kacafia. Madhe ju bura, sa i vini re, sa gjera të voçë klasi këto. Ama që, sikur që ndojnë gjerë madhe, sikur do zjej më mishtën edhe. Për si du këndoj një këmë, që ta kuptoj që ka përparuar në ashtë të lutem, të lutem vetëm një. Mirë këndoj pa të kutje. Se mua ham kam propozuar që këndoj në për operat. Këndoj. Me Karuzon, me Sprazinin, puni kam hedhë poshë dhe propozime. Mirë këndoj. Talentin tim dhe të shioj vetëm im shoq, as ke tjetër, të përsasin. Po më letë këndoj për. Papri, jepi. O, zëtë. Së mbeti matë e mi pa njërë të brënda. Qështë? Të duonin për këtë zotëri? Jo, tu pështë janë që këdirësën? A, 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 të vjenë mire? A, ashtu, më varua të? A, ju pëlqemi. A, që më pëlqemi. A, që më pëlqemi, sa do që më mirë të mos e kësha dë gjuar fare. A, që këndo dhe një tjetër? Jo, të lutemi, jo. Të lutemi, jo. Zoni Peterson,
Bo, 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 gjemi. Bo, bo, që na gjeti. Dhe ku do t'a gjemi, zotri? Gjesh, bo, gjemi. Dhe ku do t'a gjemi, zotri? Gjemi, së lutën, gjemi. Bo, që na gjeti, zotri? Gjemi, zotri. Kuqo. Kuqo, shka kuqo. Kuqo, zotri. O, që shke kuqo, që shke kuqo ahtu? Jo, zonjë kuqo, nuk hyri, kuqo a doli. I ziu kuqo, i vetmi kuqo që kishim, zotri Peterson. O, zotri, lutem, si aromni, që shky person, ash kuqo? Po, shpësoj kuqo, më rëgjem, shpësoj. Po, ja, zotri, tek porin dhe kuqo, po? E tek po të gjon dhe zërin e qirë të kësaj matë, të më ndjeni të kësaj zonjë, zë, ngriti bishtin për pjetë, ngriti edhe veshët edhe qatim qatie, e tjekull më tjekull i ambathi, iku, o i ziu kuqo, i vetmi kuqo që kishim, zotri Peterson. Zotri, edhe gojnë shëpëtari tuaj, ku në ta matë ti? E shiko, matë i sot kuqës. E di si shpuna, duke që ndruar këj kuqë o e ynë, e tek pëngrojsh në djel, duke ndruar për ato qapkën lëkjit e shkurtit shkuar, për njerësh ajo kënga juaj të zjarë pasion, e gërshetuar me atë zërin tuaj, o zot të hembël, mingjalli kuqës atë etin e dashuris, edhe pëmituar që shkurti e shumë lark, rendi në hanën tjetër të Bostonit, vajti të kërkoj macen, e ti mja u lit në vesh, mjau, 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 mjau. Bobe, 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 bobo. Mjau, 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 mjau. Bobe, bobe, bobo, bobo. Bobe, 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 bobo. Kuqo, tata? Jam drejqun, zoti Peterson. Gëzuar shi. Gëzuar qofshi, madam. Me cilën kam derin fjallosën? Me zënjush Lenqi Livingston. Lenqi Livingston, urdoni, uluni. Fani, si thatë Lenqi Livingston? Po. Mos kini të bëni gjë me familjen e të ndjerit George Livingston? Po, zotin, jam e bia. E bia? Po. E bia bashkëdhetari tim, George Levendit? Po, po. Lenqi, purdroni ullëmi. E falimderit. Lenqi, purdroni, gjithë shëroni. Po, si që dini dhe ju, zoti Peterson, po? Boston është një qytet shumë i madhë. He, he. Po, sa i madhë është, aqe dhe i rrezikshëm për një vajzë që kam mbetur pa prindër, pa të afërm dhe pa punë. Shush. Unë vi, zoti Peterson, po? Tu kërkoj ndo një shërbim që tjeti përshtatëshëm për mua. Si, kërkoni punë këtu në zyrën time? Po, në qofë se keni ndë një vënd të hapur në zyrën tuaj, unë me gëzim do t'a pranoja. Lenqi, me të përtet kërkoni punë këtu në zyrën time? Po, po, me gjithë shpirt. Po, mirë atere, kam një pozitë krejtë të ndryshme nga jo që propononi ju. Po, që punë keni për mua, zoti Peterson? Pozitën që do t'u proponoj, do t'a pranoni? Me shumë gëzim. Po, ja të bëjë një zonja e kësë shpirt. Si thatë? Të bëhen e gruaja ime. Unë të bëhem gruaja jua? Po, Lenqi, gruaja ime! James! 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 Urtë, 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 James, urtë, urtë, urtë. Këtu, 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 urtë, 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 urtë. Ashtu dhe... Këtësë. E, njëni këtë zonjushëm këtu? Ha? Këtu, këtu. Nuk e njënë, zotin, Peterson. Shikoj, shikoj e mirë, nuk e ke parë në njërë tjetër? Nuk e kam parë. Po mirë. Nuk pesojt kemë thënë që e njok të vaj, zotri. Sot në mëngjes, nuk më fjellose për familjen e të ndjerit të George Livingston nëse George Levendit? Po që lidhe ka jo familje me këtë vaj, zotri? Dhe më thatë se kishe një vajzë të vogël që e quanin Lenqi. Vërtet, po, kishe një vajzë ja kaq të vogël dhe... Quajshe Lenqi? E quanin Lenqi. Kisha shumë dëshirë të ashia dhe njëherat vaj, zotri. James i dashur, ja ku është Lenqi Livingston? Mosu talli me mua, zotri Peterson. Ajo ishë një vajzë, aja ka që e vogël, ishë 4 vjeqë. Po mirë, sa vite ka ngaluar që atërë? Po ka ngaluar shumë, 15, 16. 16, dhe Lenqi duhet në qëndronë ta që vogël. Po mirë ti, James, kur ke lindur? Ka që i matë ke lindur? Të më ndjeni, jam më plak, komplet më atu. Sprish punë, James. Lenqi, James. Si jeni, Lenqi. Po e mba një mëndë, kur më thëritnit. Gjaxi James, dua shekjerka, dua banane, dua qëkolata. Dua qëkolata. O, Lenqi, Lenqi. Po, James, unë i mbaj mund që të gjithë. Po, si jeni, Lenqi? Po, ju si keni qënë, James? Tani, jeton e i fili ka të vetëme. Ajo, James,
që sonë të lenë që të të bëhet zonja e kësaj shpije. Mos u talni me mua, zotëri. Këto janë fjalë avokatore dhe unë s'mund t'i kuptoj dot, lutem, shpjegom një që po njetë. Po ja prej dashur James, unë sonë të me lenë që në do të martohem. Si that? Çfarë? Nuk u pëlqen kjo martesë? O të më ndjeni, të trashgojni dhe perëndia e bekoft martesën tuaj. Ju falenderoj James. Prandaj merrni telefon magazet e Bostonit dhe porosit çdo gjë që duhet për darkën tonë. Sonte lidhemi me lidhjen e martesës, ndërsa nesër nisemi në dheun tonë, në Shqipëri, Lenç. Në Shqipëri, James. Të mos bëheni merak, zoti Peterson. Çdo gjë do të jetë gati pa u errur. Ju falenderoj. Alo? Pa? Proponim për martesë në kosh, me kostaqe. A James, James?